Një tjetër të rashëgjimi e Shqipëris duhet të një edhe të mbrojt nga UNESCO. Dosja për muzeun e fotografis Marubi, cili mbërë të gjithë koleksionin dhe arkivin e familjes më të njohë në shkodrën e shekullit të 19, është mbyllur. Ministri e kulturës Elva Margariti bërë të ditur se tashmoj gjithë shka është gati për të dërzuar në Komisionin e unesco që do të blersoj qdo element të saj. Jemi shpërës që kjo aspirate jona do të, të qelë dyrë të reja, pa që është një sfit që po fillon, pra thjesht kemi përfunduar hartimin e dosis, por është një pun kolosale cila ka marë po thuaj se dy vjetë përgatitja. Për ne Kjo është mbi të gjitha edhe një ushtrimi par i njohjes e vetë vetës. Muzeu Komtar Marubi klasifikohet në kategorin e praktikave të e memorjes e botës, ndërsa shqyrtimi i studimit të dorzuar do të marrë ko. Ka. Kalon disa faza rishikimesh, do të kemi ndoshta dhe momente të ndryshme diskutime me komitetet, a nga aspektet teknike dhe nëse do të ketë nevoj për përmirësime ose rishikime, pa të të do jetë një pun në vazhdim kjo. Ky muze është një nga pasurit me të cilën Ministria e Kulturës është angazhuar për të bërë të njohër dhe për të arruajtur si pasuri botërore, dërsa një kosisht po punohet për të dërzuar dosjet e tjera të trashgjimis jo materiale, si gjublete, akcimi i bjeshkës me tupan dhe shtektimi i bagëtive.